Kalesat e paligjshme të krijuara mbi shinat e trenit janë një rrezik shumë I madh për banorët e lagjes 13. Zona e plazhit, një zonë mjaft e mbipopulluar gjatë sezonit veror nga pushues të ndryshëm, e shton edhe më tepër lëvizjen e këmbësorëve mbi këto shina. Jo rradhëherë këto kalesa të paligjshme të krijuara nga vetë banorët e kësaj lagjeje janë kthyer në burim aksidentesh madje edhe me pasojë vdekje. Problem shumë është. Në zonën e plazhit janë krijuar shumë kalesa hekurudhore nga vetë banorët. A mendoni që duhet të mbyllen këto kalesa hekurudhore dhe të jenë të mbrojtur ato që duhet të ekzistojnë me tra? Pa diskutim fare. Vetë janë bërë nga këto. Vetë nga banorët janë bërë. Duke kaluar aty, është pikur makina, ka ardhur treni që ande, e ka vënë përpara. Po kanë shpëtuar vetëm se ato i kanë parë me sy unë njerë, që nuk ashtu. A mendoni që duhet të ketë tra dhe të jenë të mbrojtur apo këto nën kalesat paligjshme të mbyllen? Po që ka rrugë të tilla që kalojnë njerëz, makina, edhe shkëmben me treni, duhet të ketë patjetër masa sigurimi të plota. Ashtu siç kanë qenë edhe përpara. Kalesat e paligjshme e kurullore janë të shumta jo vetëm në lagjen 13 në zonën e plazhit, por edhe në lagjen 14 Shkozet, aty ku gjendet stacionet në të cilat kalojnë trenat.